te të vërtetat që ende i besojmë, por duhet i themi stop. Çdo prind dëshiron të jetë më mirë për fëmijën e tij dhe përpiqet t'i mësojë atyra atë që ata vetë konsiderojnë të drejtë. Fatkeqësisht, të rriturit ndonjëherë bëjnë gabime dhe inkurajojnë shëndrime krejtësisht të panevojshme dhe madje të dëmshme tek pasardhësit e tyre. Por ajo që ekspertët sugjerojnë është të shmangni problemet e mëposhtme. 1. Lumturia duhet të fitohet. Lumturia është aq e natyrshme sa dhimbja, gëzimi, trishtimi e qeshura dhe gjithçka tjetër. Por shpesh njerëzit mendojnë se ata që nuk kanë punuar ende mjaftueshëm në jetën e tyre, nuk meritojnë asgjë të mirë. Dhe pastaj padashu fillojnë të sabotojnë projektet e tyre për t'u bërë më të lumtur. Gjë e parë që duhet bërë është të heqësh qafe disa mite, si për shembull që parat të sjellin lumturi. Lumturia ulet me kalimin e moshës, disa njerëz janë më të lumtur se të tjerë dhe nuk mund të bëhet gjë për këtë, ose se lumturia kërkon një marrëdhënie të fortë dhe të shëndetshme me një të dashur. Gjëja e dytë është të mësosh se si të ndihesh i lumtur. Për ta bërë këtë, mjafton të ndiqni rregulla të thjeshta. Falenderoni njerëzit e tjerë për ndihmën e tyre, investoni kohë në komunikimin me njerëz të lumtur, bëjni sa më shumë komplimente, gëzoni me fatin e të tjerëve dhe shijoni çdo moment të jetës suaj. Mos harroni, ju mund të ndiheni të lumtur edhe nëse thjesht po shikoni gjethet e një bebe që lëkundet nga era. 2. Duhet të dëgjoni të rriturit sepse ata janë më të zgjuar. Një moshë e respektuar nuk është as pak një sinonim inteligjencës së lartë, kështu që nuk ja vlen gjithmonë të dëgjoni këshillat e kolegëve ose të afërmave më të vjetër. Sigurisht që duhet të bëhet në një mënyrë të sjellshme, pasi mosha e vjetër meriton respekt, por respekti dhe bindja janë gjëra krejtësisht të ndryshme. Problemi kryesor është se një fëmijë i bindur do të rritet si një i rritur i bindur. Një person i tillë është një ekzekutues i shkëlqyer, por nuk ka gjasa të jetë në gjendje të marrë vendimet e veta. Ka shumë të ngjarë që ata do të shtyhen nga njerëzit përreth dhe do të përdoren, dhe ata nuk do të jenë në gjendje t'i dalësh dot vetes së tyre sepse janë mësuar të binden. 3. Duhet të jesh gjithnjë i mirë sepse një ditë mirësia do të shpërblehet. Fatkeqësisht, bota jonë shpesh është e padrejtë. Në jetën reale, rregulli "bëhu i mirë me njerëzit dhe ata do të jenë të mirë me ty" rrallë funksionon në çdo situatë. Një fëmijë duhet të di këtë që nga fëmijëria, pasi disi do të përballen me këtë problem edhe në moshën e rritur. Sa më shpejt që një person i vogël të mësojë se sa gjëra të pakëndshme ndodhin në botë, madje edhe me njerëz të mirë, do të ketë një jetë më të lehtë për më vonë. Padrejtësia do të jetë kudo. Fëmijët duhet kuptojnë se do të ketë shumë gjëra të tilla të padrejta në jetë, dhe ata do duhet i mësojnë, t'i pranojnë dhe t'i kapërcejnë ato. 4. Një femër duhet të gatuaj mirë. Ju ndoshta keni dëgjuar histori për burra që jetojnë vetëm dhe madje nuk mund të gatuajnë dot vet as vezë të skuqura ose të zjen makarona. Ky problem buron nga fëmijëria. Prindrit i mësojnë fëmijët e tyre se një grua duhet të gatuaj dhe se një burr duhet të jetë në gjendje të bëjë punën me duart e tij, si rregullimin dhe ndërtimin e gjërave. Është koha për të kuptuar se djemt dhe vajzat si njerëz të zakonshëm që kanë nevojë për aftësitë themelore të mbijetesës, të gjithë pavarësisht nga gjinia e tyre, duhet të jenë në gjendje të pastrojnë hapësirën e tyre të jetesës dhe të dinë të bëjnë gatime themelore për të mbajtur veten. 5. Ju duhet të jeni normal dhe jo ndryshe nga pjesa tjetër e turmës. Të jesh normal për shumë prindër do të thotë një numër gjërash ndryshme, si përdorimi i dorës së djathtë në vend të asaj të majt, të veshësh rroba që konsiderohen të përshtatshme dhe të pranueshme, hobi që korrespondojnë me gjinin ose moshën, edhe më shumë. Dhe ndërsa përcaktojmë se çfarë është normale, të rriturit drejtohen si rregull nga mënyra se si duken dhe sillen me fëmijët që ata njohin. Ju ndoshta jeni krahasuar me dikë në fëmijërin tuaj të paktën një herë. Fqinjë nga kati 5 që kishte vetëm 10 në matematik ose kushërirë juaj që zotëronte kërcimin, sportin dhe këndimin. Për shkak të krahasimeve të tilla dhe dëshirës për të siguruar që fëmija i tyre i plotëson standardet mesatare, prindrit fjalë për fjalë shkatërrojnë veçantitë e tyre, dhe pse të gjithë janë një dhe të vetëm në llojin e tyre. I vetmi krahasim i vlefshëm është ai që i bën vetes. Nëse një vit më parë një fëmijë mund të lexonte 20 fjalë në minutë dhe sot lexojnë 40 fjalë, ata po bëjnë shumë mirë, edhe nëse të gjithë të tjerët kanë lexuar 50 fjalë në minutë për një kohë të qartë. 6. Njerëzit normal hajnë gjithçka që kanë në pjatën e tyre. Detyrimi i një fëmije që të hajë një pjatë të ushqimi edhe pse nuk e dëshiron atë është e dëmshme. Është e qartë se dëshira për të kontrolluar sasinë dhe cilësinë e ushqimit ndodh sepse prindrit duan të sigurojnë që fëmija është i shëndetshëm. Megjithatë, kjo mund të çojë në një sër të tërë problemesh nga mbingarkesa te ngrënia e ushqimeve të preferuara në fshehtësi. Një njeri nëse është i vogël, duhet të lejohet të ndjejë edhe kur të hajë, përndryshe ata do të humnin ndjenjën e urisë, ngopjes dhe mund të fitojnë peshë të tepërt. Teknikë
teknikat e shantazhit si shpreha, ha pak brokoli dhe unë do të jap një çokoladë, zakonisht sojnë të njëjtat rezultate të tmerrshme. Po për fëmijët, një ndryshim i papritur i preferencave të shijes dhe humbja e oreksit her pas here janë normale. 7. Ju duhet të shmangni konfliktin me çdo kusht. Shmangja e konfliktit nuk është mënyra më e mirë për të zgjidhur problemet. Çdo fëmijë duhet të di se çfarë duhet të bëjë nëse bien në një mosmarrveshje me dikë, veçanërisht nëse është me moshatarët e tij. Kjo njohuri do të ketë një ndikim të madh në jetën e tyre kur të rriten, pasi ne përballemi me situata të tilla thuajse çdo ditë. Sigurisht, ne në asnjë mënyrë nuk sugjerojmë të mësojmë fëmijëve se si të luftojmë. Mënyra më e mirë për të zgjidhur problemin është arritja e një kompromisi. 8. Nëse një person zotëron gjëra të shtrenjta, ata kanë arritur shumë në jetë. Që nga fëmijëria ne jemi mësuar se mallrat luksoze janë shënjues i suksesit, si apartamente të mëdha, shtëpia verore, pishina private, pajisje të fundit, makina etj. Megjithatë, në realitet prania e tyre do të thotë vetëm që pronari i saj ka para për lodra dhe disa njerëz madje marrin hua për të bler këto gjëra. Dhe pse njerëzit përreth tyre ende mendojnë se një person me mallra luksoze ka pasur sukses në jetë, të gjithë duhet të kenë kuptimin e tyre të suksesit. Disa njerëz ndërrojnë të kenë një familje të fortë, të tjerë duan një ngritje të tyre dhe disa njerëz thjesht përpiqen të bëjnë autostop nëpër botë dhe të mos zotërojnë asgjë fare. Gjë e më rëndësishme për të bërë është të mos gënjeni veten. A doni vërtet të jeni të suksesshëm apo doni që të gjithë rreth jush të mendojnë se jeni të suksesshëm? Për më shumë video të tjera, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton Gota News.